Tani është radha e Ertës nga Tirana. Erta Jonuze. Mirë se erdhe në skenën e Gjeniut. Ti do të përfaqësohesh sonte me Rihanën. Apo jo, me cilën këngë Rihana? Love on the Brain. Je gati, ke emocione? Nuk kam fare emocione. Bravo. Në skena për ty, shpirt. Shumë faleminderit. Fighting with fire just to get close to you. Can we burn something, babe? And die around for miles just to get a taste. Must be love on the brain, and this got me feeling this way. No matter what I do, I'm no good without you, and I can't. Shkëlqyer. Shumë faleminderit. E solli Rihanën në një version fantastik, por je gati së bashku këtu të pozicionohemi dhe të dëgjojmë çfarë mendimi ka juria për ty. Nga doti që ta fillojmë zgjidhje vet? Nuk e di. Nuk e di. Po ti the që s'kam emocione. Janë të katërt të mrekullueshëm. Olta. Nuk don të t'ja prishte asnjëri, se ndoshta e mërzitej ndonjëri që s'do e zgjidhte, po jemi shumë okay. Keni vokal shumë të plot. Realisht unë jam surprizuar nga siguria që ke transmetuar në këtë këngë. Doja të pyesja në Çikadin se mendoj që brezat ndryshojnë sa vinë dhe bëhen më të sigurt. Unë mbaj mend veten time që dridhesha përpara se dilja në skenë, dhe nëse kishte ndonjë konkurrent që ishte shumë i sigurt, ishte me kokra. Tani vëre që pothuajse të gjithë konkurrentët janë shumë të sigurt. Dhe kanë e përsi psikologjike realisht që e zotërojnë skenën dhe këtë e vura re dhe të erë. Ta realisht të komplimentoj. Bravo. Shumë faleminderit. Bojken. Urime Erta. Erta ka zë shumë të bukur dhe më përqen shumë vokali. Base kënga për shien time, është një këngë që... Base të duhet një këngë tjetër që në tjerë është dhe më te për vlerat që ke, për vokalin, por gjithsesi në këtë performansë të uroj shumë, shpresoj që të vazhdosh në rrugën e muzikës, ke zëtë veçantë dhe të gjesh formën e muzikës që do ndjekësh, karakterin të në, sepse dhe karakterin është veçantë. Shumë faleminderit. Vikena. Jam dakord me Bokun. Në një material tjetër, Erta do të tregoj edhe më tepër, sepse duket që ka shumë potencial, një diapazon, siguria. Nuk mund të përjashtoj asë unë këtë fakt. Hyri shumë e sigur, nisi e sigur dhe materialin, sikur kishte vite që këndon të në skenë. Dhe është surprizuse, është bukur, po ndërkohë bëhet dhe shumë sfiduse mes konkurentve, Jonida. Por Erta ka dhënë një performancë perfekte. Bravo. Faleminderit. Dhe së fundmi edhe Adi si të erdhi performanca e Ertës? Jam shumë dakord me parafoliskit. Do me thënë Erta, këto që të gjuën sot ishin ca grimca, se Erta mund të zgjidhë diçka më të vështirë dhe të tregoj që ka akoma më shumë kapacitete. Do me thënë, ka që mirë sa ishte Erta sot, dhe antarët e jurisë thonë që gjej diçka tjetër që t'japësh
më shumë të nxjerrësh vlerat e tua. Për mua ishte perfekt. Shumë faleminderit. Do të përcjellim Ertën me një duart rokitje edhe më të fortë. Faleminderit.